الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه ومولاه. في لغة دهيري بار مسلام يبنى في لين تي سلام في لغة تي بار سبسة تي كيش بروبليمي المتماث تيابش سلام نفيلم اش سنت تابرانوش سلامين اش واجب نيديم سي واجب اش مي فورت سي سنتي بور كتو ما مفلير اش كي سنتي سي واجب بس سبس سي كور تو موس كيشت تشين سنتي نوك دو تو اكزيستونت واجب برا سي كور تو موس فيلون ديكوش مي سلام نوك دو تو اكزيستونت تش ديكوش تي اكثن سلامين انداي فيلوتي اي باري مي سلام هذا بس تو فيلوش اش سنت بورش بروبليمين اي كي مات مال سي سا اي اي سيلي كا اوبليغيم تي اكثن تو سلامين. Një njeri e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i tha, ja Rasulullah, ayu islamin khair, cili islam është më i mirë? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tut'imu at'am, ti japësh ushqim, ti ushqesh nevojtarët, ti japësh ushqim atyre të cilët kanë nevojë për ushqim, dhe ta përshëndesish me selam, ala men arafta wa ala men lam ta'rif. Ta përshëndesish me selam atë që e njeh dhe atë që nuk e njeh. Nuk është puna vetëm se të kam shok, do të përshëndes ty me selam, kursa atjetër një cilë është afërtej, nuk do të përshëndesi pse, sepse nuk e njohë. Jo, jo, si musliman të gjithë përshëndesim njëri tjetërin me selam, sepse përshëndetja me selam, veçanërisht në fillim, është vepër prej veprave madhështore dhe të dashura tek Allahu te bareke ve teala, dhe ti bëhesh sebeb dhe bëhesh shkak që ai të jetë i obliguar, i detyruar që ty të ta kthen selamin. Pra shpërblimin e ke më të madh se sa ai që do ta kthen ty selamin. Pra të ushqesh dikë i cili ka nevojë, të japësh ushqim dhe ta përshëndesish me selam atë që e njeh dhe atë që nuk e njeh, është vepër e mirë dhe kjo tregon se ti ke islamin i mirë dhe se ti e praktikus i fes islame dhe se ti si musliman me të vërtet ti dëshmon të regon islamin në praktik jo vetëm me gojë. Prej praktikusve të islamit Allahu në boft, për atyre që përhapin islamin Allahu në boft, për atyre që do të futen në gjennet dhe do të japin selam Allahu në boft, wa akhir davanen, alhamdulillahi rabbil alamin.